nuk ka ndodhur vëllezër ndonjë rast në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Që të ketë dikush tek pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam duke pranuar Islamin, që pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam mos të jetë lutur dhe mos të ketë bërë dua për të. Lutu për njerëzit, bëj dua. Sepse zemrat janë mes dy gishtave të Zotit, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Lutju Allahut që ta forcoj, lutju Allahut që ta bëj musliman të mirë, lutju Allahut që ta bëj të qëndrueshëm me këtë fe dhe me këtë besim deri në momentin e fundit të jetës tij. Nuk ka armë më të fuqishme dhe më të fortë dhe ilaç më efektiv se sa lutja dhe duaja për njerëzit. Vjen Abu Huraira te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe thotë: "O pejgamberi i Zotit, jam munduar aq shumë me nonën time, po nona s'don të bëhet muslimane. Ai lutesh Zotit për të." Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam i ngriti duart nga qielli dhe tha: "Allahumma hdi umma Abi Huraira." O Zot, o Allah, udhëzoje nënën e Abu Hurairës. Thotë Abu Huraira, u largova nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ku pashkoja për në shpi, nëna e gjoj që unë pashkoja në shpi, tha prit, mos u fut. Nëna po lahej, sepse kishte pranuar Islamin pa prezencën e Ebu Hurairës. Ebu Huraira nuk u mjaftu me kaq. Kthehet tek pejgamberi i Zotit dhe i thot, o pejgamberi i Zotit, Allahu e udhëzoj nënën time dhe ju përgjigj lutjes tate. Dua të lutesh për diçka tjetër. Tha po, o Ebu Huraira, kërko çfarë të duash. Tha o pejgamberi i Zotit, lutju Allahut që unë edhe nëna ime të jemi të dashur për zemrat e besimtarve. Kushdo që dëgjoj për mua ose për nënën time, ti lindi një dashuri në zemër për mua dhe për nënën time. Tha pejgamberi i Zotit dhe i ngriti duart nga Zoti, o Allah, o Zoti im, bëje Ebu Hurairën dhe nënën e tij të dashur për zemrën e çdo besimtari dhe besimtare. Ka thënë Ebu Huraira, nuk ka besimtar që dëgjon për emrin tim vetëm se më don fort.